Do zhvillojmë në këto momente një intervistë drejt për drejt në lidhje Skype me Gerta Metër nga Shoqata për Kulturë Demokratike pas një raporti tashmë të publikuar dhe siguruar dhe nga ana e Report Televizion të OSB Odir, ku tashmë ka nisur edhe fushata elektorale për zgjedhjet e 14 majit. Por si po zhvillohet kjo fushat? Do të marim edhe mendimin e Gerta Metës, një prej njohësve më të mira, le të themi, në vend për sa i përket proceseve zgjedhore. Përshëndetje, zonja Meta. Përshëndetje dhe shumë faleminderit për vlerësimin. Zonja Meta, pyetja ime e parë sigurisht lidhet me raportin e OSB Odir. Besoj e keni lexuar edhe ju dhe e keni parë një fushatë e cila deri tani është me tone të qeta, por duhet të theksojmë se le të themi 10 apo 12 ditë e fundit që mbeten, aty ndoshta pritet që të ndizen pak motorët. Unë ju falenderoj që me të vërtet i kushtojmë një vëmendje si temi mesazhit që po përcillet gjatë fushatës elektorale. Por në fakt ne jemi takuar edhe me zonjën Glover, si përfaqësues shoqërisë civile, kemi folur nga afër dhe natyrisht kemi bërë share të gjitha këto problematika dhe shqetësime. Dhe në fakt ndoshta raporti i parë ose si thua vlerësimi paraprak ose i ndërmjetëm në lidhje me ecurinë e fushatës zgjedhore nga Odiri, mua unë e vlerësoj, por mendoj që janë treguar edhe të kujdesshëm për mos të vijuar edhe mos ta intensifikuar situash tensionin politik duke qënë shumë fin në atë përcaktim që i kanë thënë fushata është me tonet qeta. Se normalisht ne gjithë e kemi thënë, por ndoshta dhe Odiri ju përjeshta e ka cituar që është një fushat me tonet qeta, por e tensionuar politikisht. Dhe personalisht unë mendoj që është pak e vështirë që në një situatë të tensionuar politikisht të kesh tonet qeta. Me gjitha të nuk po themi që nuk është normale dhe nuk e ka një rjedh normale fushata elektorale, por mendoj që gjua në këtë ngarkesë politike e sidomos e liderave respektiv të partive qoftë majtas apo djathtas, nuk ka qenë aq e qetë, ka qenë disi provokative, ka qenë disi që ka një lloj mesazhi që ka një marrëdhënie të personalizuar ku po shprehen inate politike të vjetra dhe ndoshta kjo nuk e bën edhe aq të qetë si thua gjuhën e përdorur. Megjithatë unë mendoj që duhen inkurajuar në vimësi tone të moderuara edhe një vetëpërmbajtje e sjelljes së partive politike. Jam plotësisht dakord që ky mesazh dhe kjo sjellje duhet të jetë tipike pikërisht për momentin që jemi. Janë edhe dy javë, besoj ne gjithë e dimë që është e vërtet ajo që intensifikohet edhe si kushtohet doza e mënyrës se si vijon fushata elektorale, por mos harojmë pastaj që janë edhe ato ditët e fundit, mitingjet përmbyllëse që më tepër janë relaksuese se sa janë, si thua, fushat që shërbejnë realisht për të dëgjuar gjëra konkrete. Kështu që unë mendoj një 10 ditë që është i fuqishëm, 10-12 ditë, dhe ajo që duhet të prevalojë dhe që ndoshta të ruhet kjo qetësia pa dyshim, por ajo që duhet prevalojë në fushatë është që nuk po kemi një përballje të kandidatëve, është një mungesë munguar në vite. Unë nuk e di që në këto 10-12 ditë do ta kemi këtë lloj reflektimi, e vështirë, që kemi përballje ose një panel të kandidatëve, por të paktën të mundet që prezenca e liderave dhe eksponentëve të rëndësishëm të partive politike të jetë me një prezencë më të pakët, më minimaliste dhe si thua se gjithë fushatë aty lihet në dorë respektivisht kandidatëve për kryetar bashkie edhe antarëve të këshillit bashkiak, të cilët përsëri janë në minoritet sa i përket posibilitetit për të komunikuar me qytetarët edhe gjithëzjesit e zonave përkatëse. Ju shprehet se jeni takuar, pra, edhe si shoqëri civile me zonjën Glover, por çfarë keni diskutuar, le të themi, ose çfarë keni sugjeruar ju nga ajo që keni parë deri tani, se si po zhvillohet ky proces zgjedhor dhe pa e prekur raportin, vetë zonja Glover, duke qënë sa jo e një mirë ambientin politik Shqipëri, ka qënë që nga viti 1996, pra në krye,
të vëzhguesve ndërkombëtar për sa i përket proceseve zgjedhore në vendin tonë. Po, është shumë e vërtetë dhe natyrisht që unë vlerësoj shumë që vetë kreu i delegacionit gjen kohën në këtë situatë ngarkuar edhe për misionin që ato kanë, që të dëgjojmë njëri tjetrin. Ju e dini që ne jemi vëzhgues vendas, ata janë vëzhgues ndërkombëtar, edhe janë ata të cilët certifikojnë mënyrën se si japin fjalën e tyre të fundit, se si zhvillohet edhe çfarë note do të marrë procesi zgjedhor në Shqipëri. Dhe natyrisht që kjo është një praktikë edhe një lloj eksperiencë që ne nuk e kemi vetëm për këto zgjedhje, por në vimësi dhe në vazhdimësi kemi pasur këtë lloj komunikimi dhe bashkëpunimi me delegacionin e Odirit, ku kemi bërë të mundur edhe komunikimin e vëzhguesve tan me vëzhguesit afatgjatë të tyre, por edhe në ditën e zgjedhjeve. Por ai shqetësim që ne shprehem realisht dhe që unë kam thënë dhe në studio të tjera është që në diferencë nga proceset e tjera zgjedhore, vëzhguesit vendas të radh janë në prezencë shumë herë më të pakët se sa në proceset e tjera zgjedhore, dhe kjo për shumë arsye, nuk është jo për fajin ton, do të thonë ne nuk e kemi iniciativën monitoruese të radh aq të thelluar edhe aq masive në rekrutimin e vëzhguesve tan, por kjo nuk do të thotë që ne jemi larg monitorimit edhe larg prezencës ton edhe syrit ton kritik që ta monitorojmë procesin jo vetëm ditën e zgjedhjeve, por ndërkohë kemi që në 13 janar që ne shikojmë se si është sjellja dhe apo abuzohet me burimet shtetërore dhe njerëzore dhe kapacitetet e institucioneve publike. Ndërkohë shikojmë çfarë ka ndodhur dhe kush është sjellja e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor apo vendimarrja e tyre. Aq më tepër që jemi non-stop në komunikim edhe në ndjekje të transparencës dhe vendimarrjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të parë që sa i unifikuar do të jetë ky institucion në vendimarrjen e tyre për ta mbikëqyrur dhe mirë administruar të gjithë procesin nga fillimi deri në fund. Dita e zgjedhjeve ju e dini, fushata zgjedhore e cila është në proces, dita e zgjedhjeve, listat e votuesve, dhe ajo që është shumë rëndësishme procesi numrimit dhe pastaj procesi ankimimit në gjithë etapat e saj nga krye komisioneri në kas edhe në kolegjin zgjedhor apo edhe në gjykatën përfundimtare. Kështu që është një proces shumë i gjatë dhe ne kemi shprehur këtë shqetësim që shoqëria civile, meqense çfarë tham deri tani, tham që partitë politike kanë një sjellje që ndonjë herën edhe standardin e zgjedhjeve e shkeljen dhe ligjin zgjedhor. Është shumë simbolike shkelja që ata kanë bërë edhe me fillimin e fushatës, por nuk është se ndikon le të themi në tërësi në mos vlerësimin e proceseve zgjedhore në vend, por ju e ne gjithë dimë që 14 prill ishte data e fillimit zyrtarisht, dhe asnjë nga partitë nuk e respektoi, sepse ne dimë që të gjitha partitë kanë qenë shumë herët në fushatë. Megjithatë, një lloj respekti ndaj kodit zgjedhor që vetë ata e kanë shkruar dhe e kanë miratuar, edhe simbolikisht duaj që sjellja e partive politike të kishte një qasje më praktike për ta zbatuar. Pra, shikojmë që partitë politike në fushat, ju e dini që materialet propagandistike kanë peshën e vetë, natyrisht janë element dytësor të fushatës, por jo pak të rëndësishëm për mesazhet që ato japin. Kështu që dini shumë mirë për shembull edhe përmbajtjen e posterave të billboardeve që ne i konsiderojmë zgjedhje lokale, ju e dini dhe gjithmonë edhe ju si media apo edhe ne si aktor shoqëri civile apo vëzhgues vendas, themi që këto janë zgjedhje lokale dhe janë vetëm dhe për qytetarët dhe aktorët që duhet të të përqendrojnë fushatën duhet të jenë votuesit dhe mënyra e komunikimit e ofertave konkurruese që do t'japin kandidatët për kryetar bashkie ose planet afatgjata të zhvillimit për këshillin bashkiak. Gjë që nuk po e shikojmë konkretisht dhe shikojmë që ka një ngarkesë ku gjua themelore është e liderëve dhe përgjigjet edhe rëmuzet që i bëjnë njëri tjetrit janë pikërisht nga krerët e këtyre partive. Që duhet ishte e kundërta në fakt. Po patjetër, hapësirën kryesore duhet, më thënë nuk është shumë normale, e ritheksoj edhe njëherë, kjo realisht është fushat, dhe në fushat njerëzit duhet të marrin të gjitha përgjigjet e pikpyetjeve që ato kanë, që si do të përmirësohet cilësia e shërbimeve në komunitetet e tyre. Sepse ne gjithë jemi dakord që kemi disa ankesa, paguenca, taksa,
Po. Dhe kërkohet gjithë përfshirje, kërkohet bashkëqeverisje, qoftë në nivel qendror apo qoftë në nivel lokal. Por atëherë këtë nuk mund ta bësh nëse ti mjaftohesh vetëm me një retorik politike dhe nuk ja lë hapësirën. Domethënë, kryetarët e partive akoma janë monopolist që edhe kur i prezantojnë kandidatët ja u thon ata emrin, ja artikulojnë ata dhe nuk i lën minimumi që ata të vetë prezantohen. A, besoj kjo është e dukshme dhe është shumë e shpesht. Kështu që fakti që ti ke bërë një ofertë, ti si kryetar partie ose si grupim parlamentar, ke mbështetur kandidatët e tu, ke bërë një listë dhe ne kemi dhe rezervat tona se sa transparente ka qenë kjo mënyra se si janë përzgjedhur kandidatët, a janë pyetur ndonjëherë komuniteti, qytetarët, votuesit, se kush janë këta njerëz dhe pse këta janë kandidatët më të mirë për t'u ofruar dhe për t'i detyruar qytetarët që ata të votojnë. A ne gjithë jemi dëshmitar tashmë që janë 30 kandidatë në morinë e madhe të kandidatëve, të cilët janë çuar për verifikim të thelluar në prokurori, meqense ka indicie që mund të jenë të lidhur me rekorde kriminale ose me grupe kriminale, çka që nuk është fare normale që në këtë proces të zhvillimeve demokratike në vend ti të detyrosh votuesin tënd që të votosh për një kandidat i cili nuk e ka në bazuar dhe në ligjin për dekriminalizimin, figurën dhe komoditetin dhe pastërtin për të qënë dhe për të marrë të lloj mandati për të qënë i zgjedhur lokal qoftë si kryetar apo qoftë si antar i Këshillit Bashkiak. Doko, Zonja Meta, për shumë nga eksperienca juaj, por dhe takimet në teren që bëni me qytetarët, për shumë mua më bëm për shtypje shumë ju e cekët pak që thatë që këtu është personalizuar të liderët, por më e rëndësishme në këto zgjedhje për qytetarët janë, është parlamenti tyre, është Këshilli Bashkiak. Unë jam i bindur që shumica e qytetarëve në bashkitë kryesore të vendit jam i bindur që s'kanë informacion kush është i pari i listës për Këshillin Bashkiak, i dyti apo i treti. A është kjo një shqetësim për shembull, një kulturë? Është shumë i drejtë konstatimi që ju bëni. Është shumë e vërtetë që opinioni dhe shoqëria shqiptare nuk e ka informacionin e duhur dhe ashtu si kundër u takon që ata të dinë se çfarë rëndësie ka institucioni i Këshillit Bashkiak. Është shumë e vërtetë që mënyra se si organizohet bashkia është pikërisht si një qeveri e vogël pranë këtyre bashkive. Dhe Këshilli Bashkiak është pikërisht ai marrë parlamenti që miraton çdo gjë që shkon me projekte, me programe zhvillimi, janë ato lejet e ndërtimit që ne gjithë jemi shumë skeptik që si jepen, me çfarë transparencë, janë ato buxhetet që miratohen, ato taksat që përcaktohen dhe asnjëri nga qytetarët në kuptimin masiv të qytetarisë nuk e ka informacionin e durë që ato mbledhjet e Këshillit Bashkiak janë të hapura, që qytetarët atje duhet shkojnë me prioritetet e tyre edhe me kërkesat e tyre për t'ia dhënë kryetarit bashkisë dhe për t'ia paraqitur Këshillit Bashkiak. Pra, një atmosferë kaq komunikuese nuk po e ndjejmë edhe në fushat që njerëzit të kenë këtë lloj qasje që ata nesër kur të zgjedhin të preferuarit e tyre qoftë të bashkisë apo qoftë të Këshillave Bashkiak të mundet të kemë fuqinë e kërkesës së llogarisë nesër pikërisht në këto mini parlamente apo në Këshilla Bashkiak. Po, Zonja Meta dhe impyetë, ju thatë pak më parë që ne kemi një numër shumë të pakët të vëzhguesve. Pse? Ka shumë pak interes për shumull që të pranohen, të marrin pjesë i vëzhgues në këto zgjedhje, qoftë të rinj apo qoftë dhe ata që janë mbi 30 vjeç? Shiko, kjo është një pyetje që me vërtet kërkon hapësirën e vet. Ne jemi vëzhgues dhe unë e di që qytetarët në Shqipëri shikohen vetëm si një model që bazuar në kushtetut ata kanë vetëm të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar. Por që njerëzit ta kuptojnë edhe rëndësinë e institucionit të votës, nuk duhet lënë vetëm në këtë kuadër që të jenë dhe të konsiderohen thjesht votues. Dhe ajo çka bëjmë ne si aktor shoqërisë civile që rekrutojmë njerëz që nuk kanë lidhje në kuptimin e vëzhgimit me parti politike se ata kanë vëzhguesit e vetë, ne jemi shumë të pavarur dhe shumë të ftohtë në gjykimin tonë në këtë lloj organizimi. Dhe ju e dini që në zgjedhje më përpara, organizata që unë përfaqësoj apo në kuadrin e të bashkëpunimit të koalicionit të vëzhguesve vendor në disa vite, ne kemi arritur të rekrutojmë nga 1000 vëzhgues deri në 3000 vëzhgues.
Dhe kjo do thotë që ka qenë të mbuluara si thua qendra të rëndësishme edhe hapësira apo si thua zona të rëndësishme në të gjithë territorin e Shqipërisë. Se nuk është vetëm Tirana, nuk janë vetëm zonat urbane, janë dhe zonat rurale të cilat kanë problematikën e vet për shumë arsye. Dhe natyrisht, duke qenë një prezencë më e madhe vëzhgusve, natyrisht depresioni qytetar do të jetë shumë herë më i madh për të pasur kujdes partitë politike në tentativat që ata bëjnë për të deorientuar votën e shqiptarëve. Edhe për ta drejtuar votën dhe për ta lexuar votën e shqiptarëve ashtu si kundër e hedh sovrani, ashtu si kur e hedh votuesit ditën e zgjedhjeve. Kështu që sa më shumë vëzhgues, vënda, sa më shumë sy vigjilent, të cilët ruajnë procesin zgjedhor, neve jemi ata që inkurajojmë qytetarët të bëjnë denoncimin e fenomenit të shqipërjes në Shqipëri. Ju e dini që qytetarët shqiptar nuk po themi që të gjithë, por një pjesë e mirë kanë kuptuar që vota nuk shitet në asnjë lloj forme, nëse ata duan të kërkojnë llogari dhe të bëjnë presion të zgjedhurve, në këtë rast të zgjedhurve vendor, kandidatëve për kryetar bashkia apo anëtarëve të këshillave bashkiake. Pikërisht ata që pretendojnë ta prekin standardin apo të realizohet si thua krimi zgjedhor, janë pikërisht qytetarët që duan motivuar për të denoncuar raste tipike të shqiptarës votës apo të korrupsionit zgjedhor. Okay. Kështu që këto nuk bëhen pa mbështetje dhe pa iniciativa monitoruese të thelluara, kështu që besoj që dhe donatorët, edhe komuniteti ndërkombëtar, ju e dini që gjithmonë dhe gjithkund artikulohet shoqëria civile, por shoqëria civile nuk mund të jetë vetëm dekorative, duhet që të ketë plane mbështetëse për ta thelluar edhe më tej prezencën e vëzhguesve dhe iniciativave monitoruese që besoj janë shumë e vënd dhe shumë të rëndësishme. Zoja Meta, unë ju falenderoj për kohën dhe për të gjitha këto opinione që dhatë. Ishe kënaqësi, faleminderit, pas ditë të mbarë. Po, faleminderit edhe juve.